Si vjet ky edicion vjen ndryshe. Lojra të ftuar, surpriza pa fund. Dërgoni numrin tuaj telefon në adresën që është poshtë dhe do kemi surpriza dhe për ju. Sigla. Përshëndetje gjithëve sot nga Aromë Dreke. Sot fillon një ditë disi ndryshe, gatim tradicional nga ana e personit ftuar. E njohur, zë i mirë, megjithëse këto kohë ka qenë një periudhë stadiatike prej pjesës së pezullimit gjithë aktiviteteve artistike, është nga arti, këngëtare, ka një biznes të vetin, merret me atë cilën i është përkushtuar tani në këtë periudhë shumë dhe ne kemi kënaqësinë ta prezantojmë dhe ta kemi sot këtu. Lina Braka, mirë se erdhe. Faleminderit Arvin. Mirëse gjitha. Çka ke sjell? Pulë ke sjell? Miell ke sjell? Po, jam të gjitha, të gjitha, të gjitha. Nuk e di pse mbajti mendja direkt të bëja. Ne i themi rosnica, po ka që i thonë gjell me thërime dhe nuk e di domethënë rastin konkret. Rosnica, unë gjell me thërime ra pa që po e them, për rosnica i di. Rosnica, okay. Nga që nga ana e burit tim i thonë gjell me thërime dhe unë thosha ç'o gjell me thërime, isha dile. S'ka pari. Ne afri jemi domethënë berati s'ka pari, por nuk e di pse gjell me thërime. Okay, rosnica ti bën dhe përmeti? I bën dhe. Mira, po, bravo, i bën dhe pjesa e... Gjithë pjesa saj, çfarë ka qenë gjella ime e preferuar sa e thosha mami, po ti jam ndonjëherë që ti jam pa qejf që nuk më hat ose që jam shumë po më bëre gjell me thërime, jam okay. Me rosnica. Rosnica. Po, sorry. E po. Jam thuajin çik çfarë bëj tash me pjesën e karantinimit, merresh vetëm me biznesin tonë azi tjetër, ë? Merrem me shoqur zoti kam atë dhe e nis ditën aty e përfundoj bukur, kam bëj me fëmijë atje, fëmit normalisht. Të falë kënaqësi. Patjetër. Dhe e kam mbushur atë pjesën, domethënë, edhe pse më mungon nata. Skena normale. Është tjetër gjë komplet. Eventet, mungojnë të ardhurat se patjetër, janë të gjitha pastaj. Po hajt mos të zbëjë njëri për ato. Çan çan për ato. Çan dhe për ato sepse me tërmend ka ngrënë atë goditjen. Pjesa e cila me tërmend është një pjesë e argëtimit ne kemi goxha goxha ndihmës dhe goxha. Tani e di çana mungon dhe më shumë për poshtë kësaj, ti na mungon dhe ideja kështu që të vishemi, të bëhemi bukur, ekipa që të veshim takat, duke mi fe. Dhe në orën 8 ke ku shkon. Po tani skemer, vetëm tuta kështu atlet dhe gjëra dhe. Sigur të kjo ar. Na mungon kjo, na mungon. Hajde se dhe rehabilitoheni pakës. Do të bësh rosnica. Ke marr miell, miell diamond, miell mia për të gjitha gatimet. Ne kemi më të mirë në tregu dhe më kryesori është që miell cilës produkt shqiptar, ne gatuajmë sot shqip me blerinën dhe konsumojmë shqip. Gjitha produktet janë shqiptare. Vez, limon, hudhër, gjalp dhe ulëm për të bërë rosnicat. Tani, është pak si varfër, por si gatim, duke qenë se ne kemi mundësi edhe mund ta pasurojmë rrugës. E shohim me erëzat me këto. Bravo, eksakt. Erëzat cilat kemi thënë gjithmonë që bëjnë diferencë. Ndërkohë, unë jo për paralizëm, po për ta mbushur mirë këtë gatimi tradicional i cili hyn tek pjatat kryesore, o në tavë, në tenxhere, të bësh tenxhere? Tenxhere, tenxhere kam qenë pak lëng të mund. Unë kam bërë, do bëj më sakt tre sallata, të cilat janë sallata i kemi quaj qëngopin. Të shikojmë të parën, ka kungull, ka buk të tostit, të cilën do të bëjmë disi ndryshe, ka kargaleca, ara, lajmë. Nuk do i mëngoj majdanozi dhe lidhë se shumë mirë vajnë e ullirë, cilin do të gatuajmë bashkë me lajmë. Mund të duken pak sallata disi, por imagjinoni, që në fillim, pa prezantuar dy tjerat, si kur ti vendosim të treja në tasa të vegjël, në enë të vogla, mbi tavolinë, nuk lodhin, plotësojnë shije të kujdo dhe më kryesorja i paraprin rosnicave. Dhe jaku dreka është gati, e themi jaku dreka është gati 105 minutëshin e parë, që për të gjithë ju, cilët nuk e vendosë që qartë bëni, urdhëroni. Filojni dhe ekzekutojni direkt nga ne. Në mos sot, nesër me patjetër, produkte shumë të kollajgjetshme kudo në marketin tuaj po shtëpisë dhe më kryesore me kosto minimale. Sallata e dytë. Kam kastravec, domate, rigon, ullinj, të zi dhe djath të bardhë. Nuk do mungojnë dhe këtu erëzat. Por gjithmonë këto kujtëra të sallatën e fshatit apo jo? Po po. Ke pjesa e plotësimit. Tjetra ka bukën e tostit, djath blue cheese, nuk i themi gorgonzola, është djath i fortë, cilin ka këtë mykun e ngrënshëm. Fara, kungulli ka një finok nga produktet më të dashura për mua dhe avokado e cila është super e mirë dhe shëndetshme.
salata të ndryshme, të këndshme dhe më kryesore, duke provuar gjithmonë shije, cilat edhe do t'i tentojmë t'i provojmë për të arritur maksimumin dhe për të plotësuar të puzzle-in ton gastronomik, ngopse aq sa na duhet dhe aq proteina sa kemi nevojë dhe kalori sigurisht. Tashi do më japësh pulën mua? Po, do më ndihmosh pak. Të bëj adetin kur i themi. Tani un do filloj domethënë. Fillon me procesin e thërimeve. Me thërimeve. Okej. Okay. Unë i themi rosica ato, po treri ka thon thërime. Jo, jo, thërime. Po mirë, tu thërime që ata kur da shkërmoj da bëj thërime të rinë. Po, pra. Gjysmën e pulës të mjafton besoj, ë? Po, gjysma besoj okay. Mjafton. Unë jam me atë pije parimin pak e sakt. Pak e sakt, edhe mirë e bukur themi. Nuk dua shumë. Do ta prezet copza besoj, ë? Po. Pulë. Okej. Copza, copza. Opala. Rina fëmi, ke, ë? Kujdial. E jetë. Rrash. Okej. Okay. Kam asë më janë shumë dy vezë. Kam qësi me dy mendje me dy vezë. Pse? Ta filloj njërë këshumë. Pse? Kam amos më dalin shumë. Po bëj shumë, s'ka që. Të bëm qik më shumë. Bëj qik më shumë se ma duhen. Ja ta shopi ma vash a vash. Se zakonisht kërë bëj në shtëpi më ngellet shumë me dy kokra vezë. Shonë në i të nxerë i komshinë? E, ku kam me nevoj njëri tani. Po që e qaj këtë gjelon, të pak në këshumë më thonë. E qanë thua, a? E qaj, për zëltë. Ja ta ndezë dhe pianurën. Mos ki frikë, sepse nga okay. Ty s'ka së dhe një gjë. Dhe e sa e ndezë ti, unë s'kam frikë. Ja. Kri brënda ti vendos? Okej. Okay. Okej? Okay. Idi pak. Dhe asë dhe një gjë tjetë për momentin, në? Për momentin jo, do zjeja, jo dhe ti do vazhdosh besoj... Unë do vazhdoj për që durën time. S'keti. Okay. Falenderoj për ndime. Thjesht fare. Atë pastën e freskët si kemi gjithmonë. E shikoj që bë shumë edhe me një. Ë? U bë shumë edhe me një kokër vezë. Bë shumë, ë? Besoj mjafton për aq sa kemi. Për aq, ë? Se do fryn ato besoj, ë? Pikërisht. Aty brenda s'ke dora skrip asgjë për momentin. Asnjë gjë nuk ka. Vetëm vezën dhe miellin. Dhe bëhen thërrimet. Sa kollaj mund t'i bëni edhe vet. Ka dhe të gatshme, por mund t'i bëni edhe vet. I kemi gatuar edhe herë tjetër këtu. I kemi gatuar me Lilin, po. Por disi ndryshe dhe kemi marrë të gatshme. Po ja ku mund t'i bëni edhe vet. Të thjeshta dhe më kryesorja, produktet cilat ka një kosto minimale. Kur themi minimale, për gjithë familjen e gjithë drek ajo nuk do shkoj më shumë, për 4 persona më shumë se 800 deri 1000 lek. A shi vetë, a? Aha. A ke kjo pisa kështu e rënë si i bje mjellin për qeo. A vash a vash, pra? A vash a vash. Të biri sa dua unë, jo sa dua i. Do qik punë këtë, anë i ka punë e, e përzjeres vetëm, a? Dhe më bërë pak të vogë. Të balloku me bërë? Ja. Se? Nuk jam tipi këtyre, ku dion. Ha? Po, jam. Regjimi jutu shimor, qa për mbletë, qa ka? Unë jam të tradicionalet më shumë. Po, kështu do me thënë salaturina, apo pjesë të gatuara? Unë kam dhe një gjithë, pak më parë për flisë për salata, po mendoja që isha unë të hajë një salatë u sama më mbrapa. Më ngopë një direkt të salata. Nuk jam më grënë madhe, kështu, ku dion. Unë do filloj me të tretën. Duke i treguar këtu mbi platformën prese, duke ndarë në tre pjesëza të gjithë salatën se si do të ekzekutoj. Të ke marrë finokun, të pari fare. Qa po këndonë me? E, me vinë dhe mua. Të vjene i gjithë? Bo, më vjene i këndonë e këndonë. Përsa këndonë valbuna memën? Edhe të pëse jo. Këngëtare jo të dashur? Nga Shqipëria. Ose nga Shqiptaria të temi. Po pse mos pyesë unë ty më pyeti mua, për shambo? Unë s'kam në një... Po pyeti mua për shefin e dashur e të them unë. Me vërdet? Po... Nese s'po ta kthej përgjigjen me pyetje. Aha. Këngëtarja ime e dashur. E dashur e preferuar që të shkonë, që të bërë... Po ka shumë, ka shumë. Exakt, exakt, me që ka shumë, them cilat janë ato shumë. Aurela, Gaqe, Randa, Eneida, Irma, Libova, do më thënë janë disa që i vlerësoj shumë, do më thënë. Po nga ato që s'janë më njetë? Që s'janë më në? Në jetë. Si në jetë më? Nuk jetojnë më. Në që këptim të rego? Që nuk jetojnë më. A, vaqezela, po pikërish, vaqezela. Dhe për tosha. Se më tërëme thë se kishe me këshu. Ka mundësi që një këngëtari më zi pëlqi vaqje. E, pikë për njërë. Ose një person e cilët. Ajo tjetë më, atë gjena pas pikë referimi, sa do që kemi qenë të vegje, normal. Shumë e mirë, shumë këngëtare mirë, e dashur, e respektushme dhe më kryesorja.
e vlerësuar nga të gjithë brezat. Ndërkohë marr gjysmën avokados. Po ta nxjerr kështu me lugë. E ke nxjerrni kështu avokadon? Me isa nuk pyke tradicionale, që ti e fan se tradicionaleve. Jo, nuk kam nxjerr kështu ti, me sinqer, po ma mësove do e nxjerr kështu. Ja, thjesht fare. Ah, pikërisht. Ja dhe gjysmë avokado. Gorgonzola, ta vendos të sipër, bukën dhe farrat. Ja ku bë gati pazli i parë. Sigurisht të plotësohet me erza, me vajin, me limonin e gjithë shka tjetër. Gjysmë avokados tjetër për të krijuar diçka tjetër ndoshta nesër, ndoshta më vonë. Thjesht fare, këtë pjesë zën këtu, e lyem pagës me limon të freskët, e lidhim me atë qesë me pelikolën dhe vendosim brenda në frigorifer. Temperaturë 2-5 gradë. Do jetë e konsumueshme edhe mbas 3-4 ditësh njësoj si momenti që kemi prerë. Vetëm në qoftë se i bëjmë këtë trukun e mirë dhe të këndshëm. Vazhdoj ke sallata e dytë. Kastravec, domate, ullinj. Një sallatë e cila do edhe marinimin e vet. Kjo është për t'u thënë, prandaj ta vendosim që në fillim. E vendosu kastravecin. Duke qëruar të parin fare. Domaten, duke hequr pjesën e zemrës brenda, që lidhet, ullinjt, djathin e bardhë, rigonin. Edhe këtu, këtë gjithë sallatat nuk do mungojnë erëzat. Atëherë vazhdoj marinimin e të parës. Sa vit u bën këngë? Në? Në këngë që je. Ku di unë, unë kam lindur me këngë. Nuk ku di unë. Dësha ndoshta në treg, si me thënë, mund të kem... O, këtë them, në treg, do më thënë që të kanë digjuar njerëzit edhe... 17-18 vjetë, në treg. 17-18 vjetë. Pse kështu? Mund të thash dhe pak më parë, se kur të kam hasur, kur kam parë për e të parë. A ka shumë në ato vite, po di shka më 3-4 vjetë parë, asë vëra akademin, dhe atër isha fan se muzikës klasike, nuk e se isha shumë... Lese kësha profetim të këndoja muzikë të letë. Po kalova se u përbala me realitetin që duhet kaloja, se s'kisha. Nuk e se kishte ndonjë të ardhme muzika klasike të këne. S'kishte të ardhura, po s'kishte të ardhme? Të ardhme dhe të ardhura. Okej, kur donë me shpirt një gjë, nuk e se i jep, nëse me tha, nuk e jeva të rënsi e ma që okej, se s'ka shumë lek dhe kam shumë lek kjo gjë. Nuk e gjë, unë pranoja dhe ato pak. Ato pak nuk ishin fara asa ato pak, kjo është ideja dhe do së doa. Dhe zvini në njerë të uaj. Pikërisht. Tani, një digan doja, unë të më dhjithë. Direkt, taja punë. Mund të marrë dhe vetë që mos të mundur, prit. Ja, të ejtë të shkumën këti saj pullës sipër, e ndyrën e djegur, e cila nuk nga duhet. E të marrë, të sjeshtë. Ajtë, po marrë. E përzi e disi. Në besoj të bëra gati. Po bë gati, ja? Vendosim tikanin. Vendosim tikanin. Të ngrohet mirë? Po, të ngrohet. Pak, e tani t'i japim i skuqe. Skuqe kësa këtu? Po, unë e skuqe ato. Ja, shikoni truku. Fare nuk qëtitem, pëse qëtitem? Sërëzisht. Pudra dëshiron t'i pasaj. Po, nuk u skuqe e ngellet brum-brum, kësë shu, do më thënë... Më jo? Kryohet ajo thërimja, si me thënë, e në pikës veza. Pyveta një gjë që nuk e kisha hasur. Stili bajmami im. Stili bajmami im. Këshu, që do thoja? Udrat, udrat, që do bëja? Udrat, po, po, këtë bëj. Sa udrat do? Dy, thelbin, dalin. Po, se. Le se i bëjun. A, mos i bëjun, se i bëjun. Se kam problem. Se duhet të, se ke problem. Ha, si, që është. Bëjt e të mjatë, së bëjsh e ka. Ja, ja, ma të ke. Njëse, një kokur do mjafton të thua? Një. Aj, po ti marrë dy. Bëjme Ajo, jepa dhe që duhet. Si e prek, unë është ngrohura? Si e prek ti? Po, besoj që po. Vaj u liri, ja? Me vaj u liri. Vaj u liri. Unë dhe shpi vetë me vaj u liri gatuaj, me thënë drejtën. Sa të ngrohë është pak vaj? Unë ngrohë, ngrohë. Ka shpejtua? Po. E kemi fast në vëdën, kemi shumë shpejt. Ngrohë vërtet? Do të presë dhe pak. Prit dhe pak. Matë 7 herë dhe prit një herë. Një ustaj i mirë, thonë, e? Tani që më duaj mua atjet, atjet... Qa do bëja unë, qa do bëja unë?
Sa më duket vetë. Filloj pjesorin me veten. Më duket vetë kështu sikur jam në provim gatimi, po. Jo, mos jam provim gatimi, je shumë mirë. Se vras merrën, a? Se un gatuaj si vjen mua, nuk kam receta. Po, eksakt. Te bëj mamin. E provoj. Bëj Blerina. Gjithë Blerina. Në një kum del me shumë lëng, e derf çero si lavam, fap, se duaj sa do. I bëdhe trukët e tua ndërkohë. Duhet ndali, domthonë. Para se të drosisat, vetëm një sekond, bëhet temperatura siç duhet, sa akoma nuk ka bërë. Ne do të shkojmë në një blok shumë të shkurtër publicitar. Themi pak sekonda me pjesën e dytë, për të bërë gjërat akoma dhe më reale dhe më të dukshme. Ndërkohë pula po zihen. Ti ga në yn ka filluar të cilimat e para. Gati janë roshnicat të bëra nga Blerina. Pak sekonda rikthehemi bashkë. Themi në pjesë e dytë, Blerina ka gati vajin për të bërë roshnicat. Ka rritur temperaturën maksimale, pak para djegjes. Pak para djegjes, fiks për zotin. Asa e bukur, të thërimet që do kavurdinës të ashtë dhe jenë. Po që më kanë dalë mirë thërimet për zotin. Mami Blerinës qipe, i kanë dalë mirë thërimet. Blerinës i ha e dorat shumë më thonë gjithë ku gatuaj. Son gatuaj me thonë drejtë në shpi shumë. Shumë mirë, zdo në bëshë dhe një qikë më shumë. Mami duke si kur shumë praq. Sa kemi të nxjerrë. Sa jemi neve si staf këtu? E ma të shkese, po jetë edhe i qikë vajtë. Ndërkohë kam prerë kastraveca, do t'jetë brënda për marinim. Është salata e parë, e cila është me kastravec, do presë rreth 2 thelbi hudhër, sërse duha t'a bëj disi i kante në shije, domaten, të cilën do t'a presë në kubikë. Unë e kam qikë shua, jitë nga vashë a vashë, shikoj me sy... A shu duhet me bërë? Nga timet e mira këto, duha dhe një këngë aty sipër. Për zotin, nga darë do të nxeret e gaqë me gjoja qa janë këto. A, si janë të mira? A, he ka marrë tani kote fundi, do më të në hajtë mora, zë më diktim këshu, thash po e marrë. Po si se a marrë dorë një që mora, se a marrë dorë të botë, se unë jam suaj që i ka vërdis gjithmonë, kur bëj gjellën, duhet t'i ri në kokë. E, i ndyrë pas ka gogja, ha? Po tente, i dhe ca, ma, i dhe ca, të dalë i zekin e mjë. Eshtë mjaftushën, besom, sepse, gjo, jepet kjo, e trash lëngu shumë do të mbushet, nuk jepet. Jepet, e, qa thënje, shë? Jepet, lidhet. Jo, seriosisht, jep shumë, përse. Jo, me tërmën dhe mua më përqenjë këtë pjesë të kjure, e të folurës në mënyrën tradicionale të nënave tona, kur thënë lidhet, jepet. Më bjen kejsh të një. Ja, shumë. Dhe, djathin në kubik. E zi, të cilët i pres në të sobëza. Unë tjerë në mes, varën nga matësia. Sa shpeti ka koha këtu? E... U përgaj gjela gati, shpet e shpet. Telbi në udrës, ha? Po, ja jetë kësho, nuk ka bitë. Si të duash tjidhje. Unë po të ndjek me syta shi. Ha. Këto e kështë i ka të shmëndu. E, po mirë, në? Aroma po vjenë super. Po e ndjejmë, direkte hudra bërja të efekte. Bën një lidhje shumë mirë. Ja. Një qikë e rëndë disa momente, po duhet pa tjetër. Në këto moment, si që kam këtu, mullë pak gradacioni. Ja ullim, urdra. Ja ullim pak se... Tek gjusë. Spo kapim do të ritmi. Spo kapim do të ritmi, ha? Do një lukë druri. Ja, besoj. Jam okej. E ke mira, shë ke mbarë. Jam okej. Nërko pula, po zhjen këtë gja mirë. Duhet të reduktojmë pak lëngun, si me ndonë. Apo jo është? Jo, është okej. Kërë dhe koma. Kripën dhe piperi. Pak uthu miqë. Ushtë ne i bënë e zili me kësë salatën, gjove, gjove. Majda, nos të freskët, të prerë e dorë. Një portokall. Shplajmë që këduar të. Në kjo sanguini, cili është edhe me këtë shekën që i themin edhe. Rigonin
pagës tani dhe pagës pak më pas. Ervin, më ndihmon dot, domethën. Patjetër. Të tet lëngun e kësaj. Jo, doja shumë të ta skuqja pak pulën. Ta skuqje? Po po. Çfarë të duash ti? Urdhro. Vëmë një digan tjetër. Kus? Në maksimum, do ta vëmë maksimum. E ky digan është super gati. Vaj gjallë do përdorësh? Shumë pak dojet, shumë pak. Si tua gjallëpin mos të... Se? Unë e kërkova kështu, po... Me që gjallë? Ta e të pak gjallë? E do gjallë pak pula, më digjo mua. Seriozisht? Pa tjetër. Po e me ndoja ta e dhe dipsa kjo në dzef aj shpeca më nduke shku do ma djegi. Nuk ta djek fare. Roshe, salimin derit. Ja se ta shkish atë dhe shikosh sa më ndryshë është. Tjeshtë, unë gjithmonë e anashkaloj pjesën e gjarëpë, se më duke s'kur e djek. Gjithë salatën dhe unë e përzije këtë, kripë kerzat, udhërën, i perin, pa edhur akoma vajnë edhe djathin e bardhë. Bas përzije, vajnë, djathin e bardhë, e të pritësën tjetër të rigonit. Më ndimon do të lutëm që të kapin thelat e... Qatë të duash ti? Okej, super. Ja. Mos e luaj fare, lëra dyshi për se vion. Nuk pikon asgjë. Pastërtore. Tak. Mos pikoj kamo, mos pikoj lëngu. Mos sigur doj laj vetun. Si dihet. A si dihet, a këtë pusim punë. Êshtë me notë këtu, a i kësë merë notën e mirë. Dënohet, dënim mjë, më lëku, vdohet, temi gjithmonë, lanë enët. Të gjithë të salatën, do të vendosë në frigorifer për marimin. Mund të aprovoj pak e ka kripën e duhet. Si është? Do edhe pak krip kam i den. Urdhëro. Tu, pula. Të lëngu, të lëngu. Oke, një fa. Ka përzijen kripën? Ta shtë nëzirja këto dhe të shpleja kripën mërbur. E se bëjmë shaka. Si nga duke të vetja këshu përbali një guzhinerit e vërtet për zotin. E ke parasysh edhe me dit një gjohë të e që të bëjt tani. Për zotin. Gjohë. Na vune në siklet. Që si kleti me? Të lëngu përsa e do, përsa minuta të kesh gati? Lëngu? Jo ma do s'kuqim të, do e kalojmë, do i kalojmë telat e lëngu, do i rinë të dëdë dhe gati gjela, 5 minuta. Ja qërë bëjmë të si, ti përftoj dhe në qikë shqie, në ndryshe. Mërënda kjo lëngu jytë, vetëm 2 minuta unë oda kumullin se më duhet për ta gatua për të bërë salatën tjede. Do pas të kakalecat, lajmin. Të që o kesh, përzove bukur. Dhe ja ku mblodh pasi ynë totalisht. Sa thjesht, sa me regull, pastër dhe me një radhë cilën. Duke falur prakticitet, duke ofrua prakticitet, ne mund bëjmë gjëra më ndryshe. Ndërko, 4 feta dhe bukës parë, do t'i vendosë në një tavë. Të thjesht. Dhe të në digjesh. Kripa tjetër, pak vajulliri, pak rigon për shije, piper dhe në furë, për thekje, për një thekje të mirë, të bëjt pakës krokante, sepse duke shmangur të gjithë gjithë dhe tjerë nuk ka më bukë, kjo është buka, mjaftushëm për konsumuar 2 personë. Edhe pak, e? Edhe pak, edhe pak. Arat. Kjo sa do zi për ty? Kjo pula pasë qënë e mirë shumë? A, okej. Gati që ka. Kur t'i eqë është i ato gati e kam. O, bosa e mi... Nuk e di në knaqe. Vedëm aroma në knaqe, imagino ku të provojnë. Kur pasë në knaqe, ti me këto imagino. O, pse, knaqe vini gjëra tila? Se që duha, vedhëm lullë dhe lajle? Nga që vjeni në fushën tua i tu dhe normalisht të tona duke në kësu, do më tonë. Jo, janë shumë gjëra dhe tjua jetë. Unë oqa kumullin, ka që duhej. Okej, dhe unë duhet a ishte se na u asu gjallë. E shek, në kore ale, se qa munduam të bënim dhe sa kolla i bëm gjëra. Na e që gjëri nëse të lutëm? Pa. Dhe edhe shpra bërë në pullën? Po. E ka vurdisi dhe përse i prap në zjerje, temperaturën se ka umbur fare. Wow!
Të duhet ai tigani pastaj? Jo, jo. Po duhet mua. Okej. Okay. Me këtë vaj me këtë gjalpin si e djegur të duhet. Siç e ke. I djegur nuk është ai. Më çuditë. Mirë. Dhe shofsh se sa gjëra të mira do bëjmë edhe ne. Shive pak. Okej. Okay. Pinoku. Kudrën por të grirë imët. Jo në momentin e parë. Mund të jesë pa pak kujtë, të pengojt lutën edhe pak. Pa tjetër, hinë sa duash. Na mi zi. Sot qënka... Sot... Kështë bëj gjellë të më përzo. Sot do hamë, do knaqem. Ka mënyrën tim. Do hamë një gjithë sepse... Temi gjithë sepse ne kemi ardhur brënda në kushinat tuaja. Ju keni ardhur brënda të kejona duke ndërhyrë bukur, duke dhe receta, sugjerime, kritika, madje duke dhe dhe alternativat ndryshme. Dhe kjo është pjesa cilë nga bënë në më të qasë me ju, dhe më kërësoria, ju jeni brënda këse kuzhine. Cilë me tërmënd, hyni shumë këndshëm dhe më njërë shumë naturale, duke si dhe recetat, me emrin tuaj, personajin tuaj, krajina nga vjen, dhe sigurisht nuk umë tradita, vetëm pasurohet ajo. E ka përdise, ja u e ke. Ma falë më trëmi që kjo se më... Kudër, për të bërë salatën akoma dhe më të mirë dhe më potente. Farat, si temi, gjërat për të bërë ashtu si që duhet. Një salat e cila do vi në formën e saj më të mirë të mundshme. Nësë duhet të rritu pak temperatura, apo e kemi të... Ja, e rrisim. Direkt. Shëtë njërë, oke. Okay. Ja, ko shena për të salat, por nuk kam baruar akoma. Të të nimoj unë këtu, nuk të bëvej kështë besi. Ja, atë po, atë e kam qëtë të bësh. Sepse bëhet shumë mirë, finoku do jetë ka që ka vurdisur pak para djegjes, por i gjallë. Aromat që do vinë të momente janë të gjitha nga hudra, nga yndyra që i kështë lënti, dhe nga gjithë pjesë të tjera cilat... Me gjallë dhe me shije pulle. Po, pa tjetër. Era që ka fantastike njërë, unë që e ndjejë këtu. Aroma shumë mirë, e vërtetës. Avokadon të prerë në tila copza. Të prerë vetëm në copza të vogla. Pasurim vëndin të kemi sa më të pastër, sa më të këtjelët dhe më kryesoria i kemi gjërat ashtu si që duhet. Pak kopër të freskët. E rendosë të si përse më duhet për të bërë qartë, sak dhe mirë salatën. Nërko shok dhe bukët. I kthej, si që kam rëndan furë, temperatura rreth 190-200 gradë. Prap kripë, mbyti me kripë. Jo, po i shtua muj dhe normalisht do kripë. Do kripë, do. Dhe ja t'i ganë ynë ku është gati, por nuk kemi mbaruar akoma. Ndërko, pastroj vëndin. Dhe vazhdojmë t'i ganën e dytë. Tani t'i ganë të vogël. Ja dhe shofësh. Dhe të brëndarat. Unë po përfitoj tani me që po presë të zjej dhe paka. Ore, lumë si ti. Ne ku ta gjithë nga përfitoj njëzit. Edhe të kopjoj pak ty tani, ha. Arrat parat fare, miqë. Ndërko do marrë kërkalecat. Do i pastroj vetëm pjesë të kokës dhe asë edhe një gjithë tjetër. I eqë vetëm kokën kërkalecat. Duk i shplarë pastaj shumë shumë mirë, kuptohet, ha? Lejna t'i gatua në shpi? Gatua e gjithë ditë me të ndrejta, se jam shumë familjare. Tani unë mund të kaloj, mund të ndërojmë i të kaloj, se duhet të jetë këto. Jo, zdo ndërojmë, do ndërojmë vëndet. Po pra, do ndërojmë vëndet. Hajde, si ndërojmë vëndet? Hajde. Ja, se do ndërojmë vëndet, po ja. Ja që... Unë ku ta gjej këta aromë në mirë të rëshnica, me. Se tyra pak ku ta gjej këtu brenda, po, po. Ja. Ama, ha. Unë do kraqem sot, kaq, ke për ta parë. Ja, e në vetë lëngu si më do syri mua, vazhdo tani. Ta ullë pak apo jo? Jo, mund ta ullësh pak, ta ullim, ndërko vazhdo në ti. Ullim intensitetit, ndërko, ja ku kemi arat, cilat po marrin temperaturën që ne duham të përftojmë. Limonin do i hedhësh ma, mërënda? Në fund, në fund do, fare, pak limon sa për ta lidhur. Sa thjesht duhet gjera. Edhe pak rigon do doja unë, edhe jam ja, okej, okay. Falem nderit. Direkt. Marja aromë, super. Në fund fare do jeni pak majtë e nosë freskët. Duhet jeshilja, që të spikase dhe të bëja koma dhe mëftuse për gjithë. Tradicionale mbetet, nuk ndryshon asë edhe një gjë. Nërko, brënda ke arat, dhe të kakaleca. Pa vaj, e? Pa gjë. Ka një ndyrë në vetë, i ka një nuk gjithë, dhe vaj në qofë se duham në jedhi më pas. Ma abite vërtet me këtë. Hë? Pa vaj, ma abite.
bukën dhe ja ku jemi gati për të përfunduar pjesën e dytë, jo të gjithë emisionin, sepse ne do shkojmë në një blok shumë të shkurtër publicitar dhe kthehemi vetëm pak sekonda. Çdo gjë është drejt përfundimit. Rosnicat kanë filluar të zihen avash avash. Për të realizuar një drekë të mirë, ju duhet vetëm vëmendje, pak përkushtim dhe shumë praktikitet. Pak sekonda rikthehemi bashkë. Ja ku kthyem në pjesën e tretë, pa u ngatruar fare, këtu për gjithë ata që kanë numër 2 pjesë të para, Jerina Braka sot po gatuan rosnica, baj mami im tha. Siç e bën mami vet, por sot i ka ekzekutuar në mënyrë disi ndryshe. E zjem pulën, e kaluam këtë garn me pak zgjalp, i hodhëm dhe krip suplementare, ndërkohë pasi ka vurdisë mirë, këtu brenda i shtuam prapë në lëng, për ta bërë akoma edhe më të karamelizuar pulën tonë. Kjo është që e perfekte që mund të bëjmë. Ndërkohë do nxjerr bukët. Shishë. Shia. Unë jam kurioze për këtë këtu. Për këmbën. Ajo do bëhet super. E shofësh. Ne shikon që është shumë prapë. Shumë, ha? Shumë mirë është tani, ja. Ska që bë. Sobzat e tjera të bukës përsërin këtë tavë, por të prera në drejtë këndore. Pa asë edhe një gjë fare. Arsyen shumë të thjeshtë. Kakalecat janë të pasura shumë në një ndyrë. Harrat gjithashtu. Ndërkohë, këtu në këtë fazë do jetë kungullin. Kungullin që e zjem të lëngu pulës. E lëngu pulës. Të kusena zgjë, të lë, e mban mot që e zi, e lëngu jo, më përqeu si detaj, më përqeu fakti që do më thënë e shpërzove, do më thënë, nuk e le. Si qërë do bëjë, këto nuk rrim bukët, hërë shkasin gjithmonë në një jenë të tilë. Atere, poshtë do vendos avokado. Dhe filloj, montoj bukët sipër. Në këtë formë, për të reguar edhe më korektësi, edhe më estetikë, edhe më kryesoria për të bërë këtë salatën tonë, të duke dhe të jetë ndryshe. Tak një fest kalamajsh, edhe truk i mirë, edhe i bukur, edhe hanë gjithë shka. Atë sidomos për nazelinjt. Si me ndonë? Po pra, për ka natyra që hanë me sy, do më thonë. Ja, pa i ndyrë fare të dirina, more po më habiti mua, po pa i ndyrë fare. Pa i ndyrë pra, sepse gjërat duhet vinë dhe duhet bëjnë të tila, të shëndechme, të mira dhe sa më të kanëshme. Po kushe të qoj i ndyrë në ara? Kushe të qoj, si këtoj, ara? Ara, kakaleci, të gjithë gjërat e tjera cilët janë. Se ka quar gogja, për me bu. Duke disi ndryshe, por do jetë akoma dhe me mirë për të përfundojmë pjesën e gjithë hargjit cilën do jetim sipët. Finok, udhër dhe farat e kungullit. E, vërtet ka shë mirë gatuani ju këtua? Jo, e kemi me metalur. Ue... Ne gatuajmë një, po që ti bëshku, por vinë ca persona që nuk gatuajmë. Kopër, rreth e qark, për ta bërë edhe më të bukur, edhe më të mirë dhe më të këndshme. Dhe djath gorgonzola të prerë, sobzat e djathit të cilët duen për të reguar akoma dhe më shumë lidhjen e mirë. Ja salata parë, ku sapo ka përfunduar. I ke gati rosnicat? Besoj janë gati. Ha? Bo, bo... Po që nga bëri sot? Nga bëri të pa bërën më duket. Ta provoj pak në tani. Ha? Fantastike për zotën. Fantastike, ha? Ha? Ja dhe notën vetës vetë. Në guzhënjerin që përqen dorën e vetë. Fantastike. Unë po së ëngra vetë nuk bënë, e flakë. Ha, jo është kryesoria. Tu të më provosh një copë kungull për kripën. Oke. Mere, ja, me lukën që ke aty. Me lukë, thua ti, anë të ashtë ta ka me pirun. Me pirun e do. Hajtë me pirun, si të duash ti. Ja, erda, erda. Mos më bëjt ashtë i zbori kemi pasë në dikur. Hyp e zbrit e zbrit e hyp. Ha? Dhe lejse. Gjusëm lajmi
të prerë në të sobëzat të tila. Kungulli nuk e se ka shumë krip, me thëmë. Ha? Ishtem pa krip? Po, dhe të shtem krip. Si të duket? Mirë. E të rejtë nga zjarë. Nuk më duhet më për asgjë. Dhe e të sobëzat e lajmit brënda, të jenë sa më të gjalla, dhe kur të kafshojnë, të jenë të ftota. Shuaj me gjusë më tjetër të lajmit. Si të duket? Nuk e di. Nuk e më zjarë të shetë. Êshtë mirë dhe kanë qëmë. Për e dua vërtet guzhinë. Rozmarin, në të kundërt të rritjes gjetheve, dhe hedhë vetëm një maj, por gjethet të pa prera fare, për të kryuar akoma dhe më larmi dhe atë që i në duam me pa tjetër. Shia t'i ngjeli ajo që është, të vinë gjithë aromat dhe freskia e vetë. Ha, si duket? Fantastika, fantastika vërtet. Ndërko, buko t'u pëthekrojnë njërë. Bëj gati salatën e tretë. Besoj që mund edhe ta fikim ato rosnicën. Fikim fare pjanurën, të ri që pakës këtu rosnicën, sa të ekzekutoj dy pjatë dhe pasaj fund fare, si eftuar ajon që je, do kemi nderin të paraqesim dhe rosnicën. Salatën, të interpretoj këtu. Të ka vendosur të gjitha produktet, të më kryesore, të duket majdanozi i prerë, portokalli me shegën, portokalli shegë mësak, si që është, domate i kastraveci, ullin të zi të prerët marinuar, dhe, ja ku janë, gjitha shijet, cilat ne sakrifikuam fare pako, për t'i bërë. Rigonin, për të kryuar akoma dhe më shumë larmi, akoma dhe më shumë gëzim gjithë sa gjeje. Themi gëzim sepse guzhina e tilë duhet jetë dështë. Nxjerë bukët e thekruara. I vendosë në pjatë, por rreth e qarë, duke parë dhe volumen që ka, i ekzekutoj gjithë shka thjeshtë, fare thjeshtë. Me fare pak përkushtim, me shumë vëmëndje thamë, dhe më kryesorja e shumë dëshirë dhe prakticitet të në gjithë marë. Mund të bëj një pyetje? Pa tjetër. Këto salatat i bënit e të lokali va juve? Bëjmë akoma dhe më shumë, dhe më të mira. Po këtu i gjithmonë gatuajmë për prakticitet në njerëzve, sepse është shumë rëndësishme të dinë gjërat se ku dhe qëfar mund të bëjmë. Dhe të më të një që mos i shofim si shumë të vështira, ndërkohë që... Absolutisht, shumë të thjeshtë. Janë gjërat cilat duhet bëjmë këtu. Nuk e kështë parashikur. Jo, rosnicën e dija që shumë e thjeshtë bëhet shumë shpejt, po to më duka dhe mua të ndërlikuara, po në moment që po të shikoja, më duka. Ja, pa kopër, gjithmonë këtu sipër. Ha, si të duken të shi? Piper të zi, mbledh pasin, arru mu i fare. Bravo. Dhe sa na u desh në të bënim gjithë të gati, drekë? Maksimumi, ne jemi në rekord reale, asë 25 minuta, sepse jemi në shërbimin e të gjitha produkteve tona. Duka në dalë koa edhe për të bërë pak muhabet, edhe për të shpallosur projekte që Blerina ka, dhe më kryesorja, për të parë gjithdo gjë me realitet. Këngës nuk jam ori, nuk e disë kërë nuk jam ori, apë pse? Jam u otove. Pse? Jo, realisht, për shikoja salata dhe për kishofë këshu më duke në gjithë të komplikuara. Ku e ke butonin, ta shtyp, fillojmë të këndosh. Unë po lejnë letë s'ka ndërko, hajte, unë po bëjnë... E ku t'ka lalamoj, pici... Vazhdo, vazhdo... Jam grit me këtë këngë, sot rrula... Pici rrugën, nuk e di pëse jam grit me këtë këngë... Me këtë këngë, vazhdo, pici rrugën... Se për shakë... S'ka gjëma se e këndon dhe person shumë i dashë për ne... Êshtë bona me ma... Duke stili atyra halave, që të më dajë që gatuajnë dhe këndonë... Pse ma? Se këmë qeshë... Nesë duke kënduare, po ja, se jam këshu gjithë kohës, bëjnë e punë, o... Dhe këndon dhe bërnë punët... A për zotë, se ndjej fare... Dijon, do mash në të keqe, do lash gjithenët... Andaj, merja këngës, si që diti... E vika te ti milale, o talaz, o talaz... Po mi, do kërcesh pak... Jo, më s'kërcesh, më vazhdoj të ambaj...
O im jo, po të baj këngën. Lirë, se më jam për zot. Zofsh, vazhdo. Emi, si vazhdo, nëse ka një, fillim. Emi gë, zofsh, o mi goce, vazhdo. Vazhdimi, se këndoj. Ja, vazhdo, këndoj unë që të ngosht tida, shti. O, zot i ma fjallet, o fjallet, emi gë, zofsh. A, pëse se di, pëse e fillon këngu, se di. Koto aq, më bjerë mua i fragment, e në zjerë aq. Koto aq. Nuk e se i dikto me thënë drejtët, po nga i fragment më kujtohet. Më ti s'ke mbaruar akoma me sa po shoh? Kanton jo. Për kanto, më mirë që s'ke mbaruar. Pse? Është e komplikuar. Do më thënë dhe nuk ka fund. Të vendosëm këtu në gjë? O, zotë sa lezet më ka dorë. Ja, edhe pak e zlëngë, i vendosëm i kratëshkë këtu sipër. Putja i kratëshkë. Edhe rigoni aromën e vetë, udhra gjithashtu, më që të themi? Që të themi? Edhe është vërtet është gjellë e kolajshme, nuk e se kam e bëtë shpejt. Ja! Unë e kam qefë shumë e majdanozën si për. Ja, ja, bërë ato lulkat, e si themi ne kur këndojmë pizza lulka, që zbukurime. Këtoni, bërë ato lulkat e bukra, ja! Dhe ja ku është gati, në fund fare. Pak limon të freskët. Për të realizuar shien, të cilën nuk dhe të mungoj. Edhe këtë majdanozë do shkojtë dëmë, jo. Ha, ku dojë edhe? Urdëra. Kullaj, pa, ku dojë edhe? Edhe unë që pjetë e vështirë parë, ku dojë edhe shtë? Fe në plejqët e vjetër, sa ta e kazani plerave, le ta hajë njërzia. Rafti ka si me më shketa. Nuk linë të gjithë një dhe i poshë, po e gjeja duke në granë se shumë marë. Oma, që po bërën me se duke që hanë të koshë, do dhe ta. Po qa djetë, po shte po më më mire blera, po t'ja shti me zori, thoja, dhe përsej ma mi qeshte. Po fiksu të mamë sa shtu. Se kupton, dhe t'jesht da e listik që mos t'a flakim. Jo, nuk e ka pjesa që po janë me një koqirliku dhe dhe të... Po jo, ma shforco ma, aty shpo të hajë tani, ta jetë në bojit e plera, atër, po qa jetë mbarke edhe i dhe plera. Po lërit vjetë mos i gjykojmë ka i shumë, se dora, vindu në gjykojmë dhe ne dhe pasaj dhe thënë, qa bëna ta në mision aty, një parë Rosnica, Rosnica ma, komplet, disi dhe të bëra të vetë nga zonja këtu. Të bëra me fare pak, një kokërvez dhe rreth 3-4 lukë mjëllë, të përzira fort. Të këpërzira të bërë në dhëtërimzat cilat vezave të vetiu fillon dhe rejq pak. Duke qenë se ne pasta të dhejetim brënda, vaj u lirin t'i ganë dhe do t'i kavordisim njërë të gjithë të si marë. Ajo më pikset, rrudet dhe bërë në të dhëtërimzat ose rosnicat e mirë fillta. Nërko grim pësipër udhër dhe e lam të gjithë masën të shplodhet. Ullën, e kemi prerë gjusën pullën në fella, aj sa në duhet, për tre persona është super mirë. Gjithë kjo harç është për tre persona, imaginoni, gjusën pule, një kokërvez dhe 3-4 lukë mjellë, maksimumi gjithë gjërave. Ndërko, në basë ju zje pula, e morëm nga lëngu dhe edhe në i tiganë me gjallë. Kavurdisën pulën dhe sërish, në basë e kavurdisën, me thama dhe në gjurën karamelet, florin, të jashtë mirë, e odhëm përse i brënda në lëngë. Shtuam rosnicat brënda dhe i lamë të florin. Si sa pak, me sa pak harxhe, me sa pak mund, në ko reale, ju mund të realizoni gatime, jo vetën tradicionale, por gatuani për shëndetin tuaj. Ne jemi ata çfarë ham. Kjo është shumë rëndësishme të dim dhe çfarë ham, dhe ku ishim dhe ku do shkojmë. Pa traditën, ne nuk kemi ku shkojmë askund. Mos e humbi sepse janë vlera sigurisht të shtuara për kulturën tonë dhe ta pasurojmë akoma më shumë kulturën tonë kulinare. Dhe praktikisht, duke bërë sallata të tilla shumë praktike, me përbërës cilët kudo dhe gjithkush për jush mund t'i gjej fare kollaj. Bëm tre sallata të cilat janë ngopse, themi ne. Të mira për të gjitha gustot dhe për të gjitha shijet të gjithë njerëzve, sepse kemi edhe një medet, nuk i mungon buka, kemi sallatën tradicionale për të bërë disi ndryshë të fut dhe portokall brënda dhe erëz majdanozin dhe pak hudhër, ndërkohë kemi edhe sallatën tjetër e cila është edhe estetikisht e këndshme, por më kryesorja me finok, me farra, me gorgonzola dhe bazën poshtë avokado. Imaginoni, në kohë reale Blerina 40 minuta, 35 minuta. Më pak më duk me të ndrejtën, prapë edhe më pak e. Ore, ku dhe gjesti... Duk shpejt fare. Partner në aksion, partner në aksion nga ti më misë omë. Imaginoni të shtrosh një drej kaq të bukur në shpik shot, të i buri... Wow, surprise, për 40 minuta gjeja për qefin e, kupton? Po e ke dhe 4 shie, ne kemi 4 shie dhe pas ju në shplot. Qoft dhe gjithë dita juaj plot, e begat, e qet, e mbar dhe vetëm me busjeshje. Për qafime nga unë, Blerina të falenderoj shumë. Falenderoj të shikim të këndshëm të gjithë
emisionin televizionin kombëtar Klan në vazhdim. Ne do shihemi prapë nesër. Faleminderit dhe përqafime. Mirupafshim.